keni shtuar prej 42 lekësh do të jetë i vlefshëm deri në datë 31 dhjetor për fashën mbi 800 kilovatorë. Dikimi i fashës 800 kilovat të mos hyjë në fuqi në muajin tetor. Kjo është një tërheqje si rezultat i qëndrimeve të qarta të prera të opozitës. Ditën e sotme Dirama njoftoi se nuk do të filloj më datën 1 tetor. Rritja e çmimit të energjisë elektrike siç ishte deklaruar se kush konsumon mbi 800 kW në orë do ta paguajë me 5 fish. Donse atëherë u tha se janë pak familje që konsumojnë më shumë se 800 kW, por llogariti kishin bërë gabim instancat qeveritare. Pasi afro 60% të popullsisë, në mos edhe më shumë, harxojnë mbi 800 kW në kohë dimri. Guxoj po zguxoj. Bëri sikur guxoj po u tërhoq. U palos. Kjo është një tërheqje si rezultat i qëndrimeve të qarta të prera të opozitës që ka argumentuar se gjithë kjo ishte i manovër mbuluar vjedhjet e qeverisë. Nga anësaj Partia Demokratike dhe Partia Liris kishin lajmëruar se protestat do të nisnin kur t'ju vinin çdo familje fatura energjisë elektrike në muajin nëntor. E ku e kishin bazuar numrin e protestuesve të familjeve që do të ishin zemëruar nga qeveria për rritjen e çmimit? Mirë po, siç duket, kryeministri pasi e ka parë se do të kishte super rritje në shumicën e familjeve shqiptare dhe që të mos i nxirrte në bulevard me Berishën dhe Metën, ka vendosur që të mos rritet më datën 1 tetor çmimi i konsumit të energjisë për çdo familje shqiptare. Nga ana tjetër, ditët e fundit kemi pasur përmirësim të nivelit në Fiers, aty ku është dhe burimi kryesor i energjisë, dhe presim që materializohen parashikimet për rreshtjet e tjera në fund të 10 ditësh të parë të tetorit. Ne vendosëm që aplikimi i fashës 800 kW të mos hyjë në fuqi në muajin tetor. Një veprim social por dhe anti-opozit, sepse Berisha dhe Meta me sa duket i kanë bazuar protestën e tyre në rritjen e energjisë elektrike, që të kishin pas tyre 10 ramira vetë. Ndryshe nuk ka se si opozita nuk zhvilloi protestat në muajin shtator, kur kishte mashtruar popullin opozitar se do të bëhe nami në shtator. E ndërsa muajin shtator mbyllet sonte, dhe asgjë nuk pati nga opozita cila na mërziti për ditë me deklarata shtypi në muajin korrike dhe gusht se do të bllokojë qeveria gjatë muajin shtator. Madje dhe skemën e opozitës që në muajin nëntor të ngrinin popullin në këmbë, e që do të ishin të acaruar me qeverinë për faturat me 5 fish, u shkatëroi kryeministri Edi Rama sot, kur tha se nuk do të ketë rritje çmimi. Natyrisht që çdo opozite shfrytëzon çdo pakënaqësi popullore apo komunitare ndaj qeverisë. Kjo është normale në demokraci. Por, që ta bazoj krejt strategjinë e saj një opozitë, se do ta bllokoj apo rrëzoj një qeveri të ndonjë projekti momental qeveritar, e ndërkohë kryeministri as poston vendimin apo nuk e zbaton. Kjo tregon se kjo opozitë nuk ka asnjë fuqi dhe asnjë takat për të qëndruar ditë e natë kundër qeverisë. E kur ishin pa shtëpi apo pa vila liderët opozitar, rrinin në këmbë edhe në shi, derisa dorëzohej qeveria. Janë 1001 arsye për të protestuar kundër kësaj qeverie, por me sa duket, po dalin 1001 arsye për të mos i besuar më kësaj opozite, e cila as nuk është e bashkuar, por as nuk e vret mendjen që të rikthehet në pushtet. E po të ishin të motivuar liderët e opozitës që të rimernin pushtetin për balë e Diramës, pikë së pari rinovon vetë vetën pra partitë të tyre. Madje duke sjell leadership të ri në drejtim që të motivon të njerëzit për të votuar kundër Edi Ramës. Dhe me aq sa shikohet dhe deklarojnë, të dy thonë se do të jenë edhe për 25 vite përsëri në drejtimin e këtyre partive. E kush dëron dhe 25 vjet, nda Edi Rama duhet rëzuar, por kush do të rëzoj? Për dreqe dhe disa ndërkombëtar po luajnë gabim, në mos pa drejtësisht, sepse përkrajnë kukulla opozitare ndërkohë që demokratët duan Sali Berishën. Ilir Meta ka eksperiencën e dur dhe të shumëllojshme si lider, por akoma nuk ka turmat pas vetes. Edhe ato 10 ramira familje që me zi po prisnin dyshen Berisha Meta t'i meri në protestat e tyre, u ahoqi nga lista kryeministri Edi Rama, pikërisht sot me deklaratën e tij zyrtare. Ndaj nuk kemi opozitë që të motivon dhe të besueshme, që të ngrihesh edhe me patërica për të protestuar kundër kësaj qeverie. Por, fati keq i shqiptarve, një opozitë degraduar dhe një pushtet autokrat.